Dhe ja ku jemi për të lançuar sot një ankand totalisht të ri, i pesti në radh nga 2018 dhe deri sot, por ama i katërti i suksesshëm, që unë duhet të them që sot që ky ankand do jetë i suksesshëm pasi të gjitha përmasat, parametrat, kriteret të cilat ne do të kërkojmë gjatë të ankandi, janë pa dyshim kriteret të cilat janë të plotësueshme dhe mbi të gjitha dim që interesi ka qenë shumë i madh dhe prandaj kemi vendosur që të hapim një ankand të ri për sa i përket burimeve të rinovueshme nga dielli. Kapaciteti minimal i ofruar do të jetë 10 megavator, ndërkohë që kapaciteti maksimal i ofruar do të jetë 100 megavator. Duke i dhënë kështu mundësi që pjesë e këtij ankandi të jenë minimalisht 3 entitete. Pra duke qënë se në total ne do të kemi 300 megavator të cilat duhet të jenë të disponueshme për blerje nga shteti shqiptar. Një dysheme prej 10 megavatorësh, pra jo më pak se 10 megavator do të jenë parqet fotovoltaike të pranueshme për të garuar dhe jo më të mëdhenj se 100 megavator. Sigurisht duhet të thënë që pjesëmarrësit mund të marrin pjesë edhe nëpërmjet disa projekteve të ndryshme me vendodhje të ndryshme, mjafton që të respektohet pra dyshemeja prej 10 megavatorësh dhe tavani prej 100 megavatorësh. Dhe ky balancim i mirëfillt midis energjisë diellore, asaj të prodhuar nga ujë, pra hidrike, por edhe eolike që po ngrihet në vendin ton, do të bëjë Shqipërinë që të plotësojë atë aspirat që ka për të bërë në vitin 2030 një vend eksportues neto, krasimisht me sot që vazhdon të jetë një vend eksportues neto. Si që ndoqim edhe nga kjo deklarat nderuar teleshikues në këtë hapësir të ditës së sotme në MCN Ekonomi, Ministeri i Energjisë ka folur për ankadin e 5 në për park fotovoltaik që të pritet të ndërtohet në Shqipëri. Parku i ri do të ketë fuqi 300 megawatt. Do të flasim mbi këtë temë më gjërësisht me ekspertin e energjetikës zotin Eduard Elezi, kënaqësi që të kam studio zoti Elezi. Kemi gjithashtu edhe zotin Anduel Çekrezi, ekspert energjetike në lidhje me Skype. Përshëndetje dhe ju përshëndes zoti. Përshëndetje. Zoti Elezi, po e çelim së bashku. Çdo të thot 300 megawatt për një park voltaik? Atëherë, ato që anonçoi zonja ministre nuk janë 300 megawatt, por janë nga 10 deri në 100 megawatt parku. Po. Që do të thotë në total mendohet po që ta provohen 300 megawatt me tarifa të rregulluara, të cilat i vendos enti rregullator i energjisë. Kjo është ajo prononcimi i drejtë që bëri zonja ministre. Çfarë zgjidh kjo, domethënë çfarë zgjidh një park 300 megawatt? Sa familje furnizohen, le të themi? Pra, për të folur në disa terma teknike për ta shpjeguar për qytetarët që po na ndjekin. Atëherë, fuqia instaluar e këtyre parqeve, të cilat janë maksimale deri në 300 megawatt, që shërbehen me tarifa të rregulluara, që do të thotë e ka çmimin të miratuar dhe e paguon populli shqiptar dhe biznesi shqiptar këtë energji, do të thot një sasi e cila ka nevojë Shqipëria për parqe të tilla, por duhet bërë shumë studime në lidhje me atë që quhet tarifë e rregulluar. Sepse po të shofish të dhënat e 10 mujorit të parë të 2023-shit, kemi një prodhim nga korporata elektroenergjetike diku tek 4.4 teravat. Dhe gjithashtu nga hecet e vegjël, të cilët shërbehen me tarifa të rregulluara, shkojnë diku te 2 teravat. Në total janë mbi 6 teravat, të cilat shërbehen nga keshi i cili është institucion publik. Sa konsumojmë ne si vend nga këto teravat? Dhe i gjithë konsumi, po? Dhe këto që janë në tregun e liberalizuar, i gjithë konsumi në Shqipëri janë 6.3 teravat për 10 mujorit. Për 10 mujor. Që do të thot, Shqipëria pothuajse është në atë që quhet tarifë e rregulluar, po ti futesh në analizë raportit 10 mujor, konsumatori i cili shërbehet me tarifa të rregulluar nuk kalon mbi 3.5 teravat konsum,
që do të thot 3.5 teravat konsum dhe 1 teravat 1.1 ose 1.0 sa ishte pjesa e asaj që blihet për humbjet, po? Do të thot është, i gjithë konsumi në Shqipëri është 4.sa. Keshi ka prodhuar 4.4, vetëm keshi, i cili për hir të vërtetës ka tarifën me 1 lek ose me 10 euro për 1 megawatt. Ndaj, duhet shifet, o të shifet tarifat të regulohen, por me qëfar shifet ka një kesh menagjim 12 vjeqar, 11 do të hymë edhe në vitin e 12, ka një kesh menagjim të sektorit publik, që do të thot kompanit janë në vështirësi financiare duke marë kredira nga bankat e tjera e tjera, si këto, dhe ose problematika e këtyre në këto momente, për shumë, dhe këtë konsum që ka Shqipëria, dhe t'ju japish tarif të rregulluara, kjo është diçka menaxhim për vjedhje ose një kesh menaxhim i cili shkakton rritjen e tarifës së energjisë tek qytetari shqiptar dhe tek bizneset shqiptar. E kuptoj, do të rikthehemi sërish tek tarifa, por do doja t'i bëja të njëjtën pyetje zotit Çekrezi. Çdo të thot 300 megawatt për një park fotovoltaik, zoti Çekrezi? Po, dëgjohen? Po, tani dëgjohesh. Ok, atëherë përgjigja është që 300 megawatt orë është fuqia e vendosur në dispozicion nga Ministria Energjetikës për qëllimet të zhvillimit të projekteve fotovoltaike në përmjet një gare apo një ankandi, i cili ku shteti në këtë rast vendos vetëm shpall këtë kapacitet të lirë dhe jep vetëm një çmim tavan, pra një çmim maksimal, po, ku ai i intereson të blej çmimin nga kjo energji që do të prodhohet nga këto parqe. Ka disa kritere për po themi ka disa nëndarje për pjesën e një projekti minimal që është 10 megawatt për një aplikues dhe maksimal 100 megawatt. Pra do thot për çdo pjesëmarrës nuk mund të ofertoj më pak se 10 megawatt apo më shumë se 100 megawatt nga totali 300 megawattorëve. E kuptoj. Pra nga dhënat në Shqipëri përmes impianteve fotovoltaike gjenerohen edhe 400 megawatt të prodhuara nga impiantet të tilla. Me këtë të riun arrin në vlerën e 700 megawatt. Po e njëjta pyetje, çdo të thon 700 megawatt? Pra do doja që të ndaleshim tek çështjet teknike që edhe publikut na kuptoj më qartë. Shiko, në dijenin time nuk janë 400 megawatt fotovoltaik në punë, mund të jenë në procese, po themi, të dhënjes autorizimeve apo të lejeve të ndërtimit, por aktualisht janë vetëm disa në punë, si që mund tjetë impianti fotovoltaik i Vaudejës i ndërtuar nga Korporata Elektroenergjetike Shqiptare rreth 5 megawatt, janë disa impiante të vogla 2 megawatt që në total janë ndikute 24 mos ga bëj megawatt, dhe është impianti i madh i Karavostas 140 megawatt, i cili këto ditë në dijenin time është në fazat e para të testimit të vendjes në punë, i cili pastaj ka formulën 70 megawatt me çmim të rregulluar rreth 25 euro megawattor për shtetin dhe 70 megawatt në atë. Pra e thënë ndryshe, duke rikthyer se sa mund të jetë sasia e pritshme e furnizimit, nëse e konsiderojmë për familjet, impiant ky lloj, po themi kjo paketë 300 megawattësh që pritet të instalohen, është ekuivalente rreth 100-120.000 familjeve për nevojë energjetike. E thënë ndryshe, është akoma pak në sasin e nevojshme rreth 8 milion megawattor që ne kemi, që konsumojmë, i gjithë rjeti janë konsumojmë, por pa tjetër që është një hub dhe drejt diversifikimit që ne kemi shumë të nevojshme në këto momente. Apo e bëjnë të njëjtën gjë edhe vëndet e tjera të Balkanit? Sigurisht. Kosova është në një tenderim të tillë, rreth 150 megawatt, që pritet të mbyllet në fund të këtij, po themi këtij muaji. Greqia është shumë përpara nesh në këtë drejtim, në pjesën e instalimit të impianteve fotovoltaike, por edhe me erë.
Macedonia gjithashtu ka tenderuar ose ankanduar disa procese për impiante fotovoltaike. Unë mendoj që jemi mbrapa. Duhet kishim ecur më përpara drejt dhënjes dhe drejt hapjes së garave, ku shteti mjafton të përcaktojë rregullat qarta dhe të kërkojë çmimin më të lëvërdishëm të mundshëm, dhe pse jo, ky çmim të ofertohet nga kompanitë të cilat janë vendase apo tuaja, qofshin që kanë kapacitete për t'i ndërtuar dhe për të furnizuar një çmim shumë herë më të lëvërdishëm se sa importi në raste të caktuara. Ajo që ceke edhe cekët dhe ju më herë zoti Elezi, por nëse i heqim këto faktor pengues që ju that, mundet që në 2030-ën le të themi ne me kapacitetin prodhues që kemi po t'i shtojmë edhe këto të shkojmë le të themi drejt eksportit, të bëhemi eksportues në rajon? Shqipëria është eksportues dhe importues si gjithë vendet tjera. Po? Është një treg që quhet tregu i energjisë elektrike. Dhe nuk ka rëndësi se sa ndërtime të tilla ke dhe sa prodhim ke. Problemi është se jenë sinkron me gjithë vendet e Ballkanit dhe në çdo kohë edhe shet edhe blen energji elektrike. Problemi nuk është ky, problemi është pjesa e tarifës së rregulluar, e cila ndikohet ose ndikon direkt te çmimet e energjisë elektrike qytetarin shqiptar dhe biznesin shqiptar. Po të themi që janë 700 mega, nuk ka vend në rajon, edhe Greqia është pak më poshtë se sa ne, që e bën vendin gjithë pasqyra. Pak më poshtë se 700 mega? Është shumë më poshtë, jo pak më poshtë, por shumë më poshtë. Nuk lejohen këta që shtrihen në gjithë fushat e mysëqese dhe ku ka, se nuk janë bashkashtu të rinovueshme ku ke parqe të mëdha. Problemi i parë, problemi i dytë që ka sistemi jon, problemi i dytë që ka sistemi elektroenergjetik shqiptar, imagjino këta prodhojnë energji vetëm ditën. Se natën nuk ka prodhim, se këta punojnë me rrezet e dritës edhe me të diellit. Dhe të ikin 700 mega ose të jenë në kapacitet maksimal këta vesh dhe të ikin në orën X nga rrjeti i sistemit transmetimit. Ka shumë humbje të rritura në rrjetin e transmetimit e shumë gjëra tjera të cilat i faturohen konsumatorit. Këta mund të ndërtohen, këta mund të jepen leje për në treg të lirë të tyre. Dhe shteti shqiptar, me kapacitetet që ka, qoftë hidrët e vegjel, qoftë edhe hidrët publike, arrin që të përballoj konsumatorin i cili shërbehet me tarifa të rregulluara. Jo i gjithë konsumatori shërbehet me këto tarifa. Po të shofsh vendimet e entit rregullator, se dëgjova zotin Qerkezi që tha ka një kontratë me 25 euro për megawatt për Karavastan. Nuk është kështu. Tarifat e miratuara nga enti rregullator i energjisë për prodhimin e energjisë nga këto fotovoltaik është 100 euro për megawatt. 100 euro për megawatt. Sipas vendimit të entit rregullator. Ai mund të ketë një kontratë të veçantë, por përsëri ajo kontratë ka ndryshuar dhe është mbi 7 euro ky çmim. Domethënë, para se të fillonte ndërtimin e parkut, zotëria, dhe ka edhe diçka tjetër. E vlerëson një çmim për 70 mekshin. Shteti shqiptar, ku do të shkojë kjo energji? Sepse në rast se zotëria që ka ndërtuar parkun e merr dhe e shet në import ku çmimet janë 100 euro dhe 120 euro dhe shteti shqiptar i jep 70 euro, e kupto, do më thamë përsëri ka një marsh fitimi X ose Y. Por sot kemi qenë kjo do një qartësi, kjo do një hetim, është shumë kemi qenë problemi i parqeve që thot deri në 100 mega, është një problem ka ca investime ande nga Semani, që dikush një kompani huaj austriake më duket, ka ndërtuar në 100 mega dhe zotëria është në kreditim, ka marrë kredi nga bankat dhe do një plan biznes të sigurt. Ndaj flet zonja ministre ashtu. Tarifa e rregulluar do të ketë shumë kujdes, sepse duke dhënë këto parqe, do të ndikoj pa tjetër të tarifat. Kështu që do të ndikoj edhe të tregu i energjisë elektrike, ndikon në gjitha aspektet e kësaj. Janë studimet të cilat duhen bërë në kohë dhe studimet që duhen bërë në lëvizjen e tregut të energjisë elektrike. Si do të lëviz tregu i energjisë elektrike. E kuptoj. Por, zoti Çekrezi, për të vijuar këtu ku e la edhe zoti Elezi, a mund të kthehemi le të themi në eksportues neto në 2030, kemi kapacitetet atilla prodhuese? Absolutisht po, nëse trendi i investimeve ose po themi diversifikimit të burimeve të prodhimit energjisë, dhe jo vetëm nga hidrocentralet siç ka qenë tradita, por edhe nga dielli dhe nga era, po edhe nga burime të tjera të rinovueshme, patjetër që është mundësia 2030, po unë besoj edhe më herët mund të kapet,
varësitet politika, po duke qenë se me citoj zoti Lezi, po? nuk është sakt që çmimi nuk është 25 euro, është fix biles pak më pak se 25 euro për impianin e Karavastas. Çmimi 100 euro që zoti Lezi referohet, vendime e interrogator, bëhet fjalë për burimet e vogla të energjis, jo më të mëdha se 2 megawatt, që janë me çmime të reguluara në ato nivel. Çmimi ankandi i Karavastas është i publikuar, i hapur, kontrata është publike, e cila është rreth 24.98 euro për megavator, për rreth 25, për 70 megavat. 70 megavat të tjera janë në treg lirë që investitori në këtë rast zgjedh dhe e garanton vetë tregun e energjisë. E kuptoj. Shikoni, Shqipëria e ka shumë të nevojshme pjesën e diversifikimit. Unë mund t'ju them një gjë që sot nuk është vetëm trend shqiptar fotovoltaikët, por është trend botror për vetëm për një arsye dhe vetëm global. Për një fakt. Po? Dhe vetëm për një fakt. Për shkak të kosos së ulet të prodhimit të energjis nga këto centrale. Nuk ka sot burim ose central energjitik i cili prodhon koston, i cili prodhon energji elektrike me koston më të ulet se sa nga këto centrale. Pa tjetër që sfida e balancimit të këtyre centraleve, po themi të rjetit në tërsi, patjetër që është një lloj sfide, por mos harojmë që Shqipëria, ndryshe nga vendet e tjera, të cilat nuk kanë hidrocentrale të mëdha me dig ose më saktë që grumbullojnë ujin në këtë rast siç kemi në Kaskadën e Drinit, patjetër që e ka mundësinë që të bëj balancimin e duhur për shtatin e kërkesës dhe të prodhimit të energjisë. Prandaj dhe kjo janë arsyet pse po shkohet drejt këtyre lloj burimesh. Po sa është ekonomike? Dakor, kemi përfitim, po sa është vlera e investimit le të themi për një park fotovoltaik? Marrim rastin që kemi tani apo dhe rastin që kemi në Shqipëri? Që kostot janë të ndryshme, patjetër që teknologjia për fat mirë ka ardhur në përmirësim në dy drejtime. Është përmirësuar nga ana teknike, që do të thotë tani më ke panele shumë eficiente dhe me degradim më të ulët. Dhe nga ana tjetër kostot për njësi të instalimit, jo vetëm të instalimit, po në tërsi të gjithë parkut kanë ardhur në ulje. Që do të thotë nëse e kthejmë në terma payback-u, se funditës investitorët kjo është ajo që shohim. Një investim në një impiant fotovoltaik në disa megawatt, sepse kuptohet që sa më i madh kosto për njësi reduktohet, varion një kthim investimi varion nga 5 vite në rastin më të mirë deri në 6 apo 7 vite në rastin më të keq. Po themi në kushtet aktuale që jemi. Sigurisht që momentin ndoshta nuk është shumë i favorshëm sa i përket aspektit të financimit të këtyre impianteve për shkak sepse siç dim normat e financimit janë pak larta për momentin dhe sigurisht që investitorët stepen nga ky drejtim, por kjo duhet parë se si do shkojë procesi. Çmimi i publikuar 59.97 euro është një çmim i reduktuar në disi nga tregu, për shkak se tregu është më i lartë aktualisht, i referohen tregjeve rajonale të bursave, qoftë edhe bursës shqiptare, qoftë edhe asaj greke, maqedonase, malizie apo serbis apo dhe hungarisë. Të cilat janë, por sigurisht që shteti këtu ka parë interesin e vet. Tani le të shikojmë nëse investitorët do kenë interes të futen dhe të japin ofertën për një çmim më të mirë apo do të shikojmë. Tek çështja e investitorëve, zoti Elezi, edhe si i shef i marrëdhënieve juridike, si realizohen kontratat? Domethënë, mbaj mend për shembull në Tiranë para 2003-shin 2004-ën, vetëm zhurmën e gjeneratorëve. Brenda 2-3 vjetësh u zgjidh çështja e energjisë elektrike. Sot, me parqet fotovoltaike, zgjidhen shumë problematika, si realizohen kontratat sot me investitorët që duan të vinë? Atëherë, pjesa e investimeve që është bërë në sektorin e energjisë elektrike, janë investime kryesisht private, po? Jo kryesisht, po tërësisht, se shteti përveç ato 5 mega që ka instaluar në vallun e DES, nuk ka asnjë instalim tjetër ose asnjë shtesë të burimeve të reja të energjisë elektrike. Gjithë investimet janë investime private dhe normalisht investimet private kanë kontrata të garantuara nga shteti shqiptar me një çmim X ose Y dhe pjesa tjetër kanë pjesën e asaj që quhet ndërtimtari dhe e shesin dalin në treg vetë.
e shesin me tarifat liberalizuar të tregut. Kjo është pjesa e kontratave që lidhin kompanit private. Normalisht norma e kthimit të investimit shkon nga 5 deri në 7 vjet, po me fotovoltaiket, si duhet kjo norma shumë herë më e vogël, sepse tarifat, ashtu si që tha dhe zoti Çerkrezi, tarifat për instalimin e këtyre impianteve janë më të vogla, kanë qenë fillimisht shumë të larta, tashi gjithashtu dhe eficienca e këtyre paneleve diellore është më e mirë, kanë një degradim më të avashtë. Problemi, por te ky degradim më i avash, sa përqind e energjisë hidhet në treg? Kanë eficiencë më të mirë? Kanë një rënje të prodhimit të energjisë elektrike sipas vjetërsisë që kanë panelet diellore. Këto mund zëvendësohen pas një periudhe diku te nga 12 deri në 16-17 vjet e kanë si periudhë degradimi dhe normalisht që gjatë kësaj kohe bie edhe eficienca e tyre në prodhimin e energjisë elektrike nga këto lloj teknologjisë. Por gjithsesi 18 vjet është një generator i mjaftueshëm, është një generator i mjaftueshëm sepse këta llogaritë ndiku te 5 vjet maksimalja deri në 6 vjet që të kthejnë investimin dhe pjesa tjetër është pjesë e atij frytet e investimit që kanë hedhë investitorët e huaj. Normalisht norma e kthimit të investimit mund të jetë edhe më shpejt ato që shesin në treg të liberalizuar, kështu që kjo është një pjesë i përket investitorëve, të cilët janë në startupin e investimeve të tilla. Problemin e gëshëtimit të këtyre pastaj me tarifa të rregulluara është një problem shumë delikat sepse po të shohësh nëse qeveria jep leje me tarifë të rregulluar, atëherë ngelet entit rregullator që këto kosto që vijnë nga prodhimi i këtyre fotovoltaikeve ti reflektohet qytetarit shqiptar ashtu siç i kanë ata. Ndaj se duhet të jetë në treg të lirë, nuk duhet ndaj, të rregullohet. Ndaj duhet patjetër që të gjinët një harmoni mes asaj që quhet investimi i tyre, tarifës, që të ketë edhe një harmoni mes pagesave të ose çmimeve të energjisë elektrike. Po bëhen studime në këtë pikë për të bërë një harmoni. Nuk ka një studim të tillë, vetëm thjesht ka kështu fasho. Për të mbuluar investimin e dikuj ose Y-t ose Z-s, bëhen këto deklarata nga zonja ministre, por gjithsesi mbetet për të parë momenti i nënshkrimit të kontratave, sepse legjislacioni në mënyrë kategorike nuk e lejon qeverinë shqiptare që të përcaktojë çmim për këta, por gjithsesi kjo i ngelet së ardhmes dhe i ngelet strukturave të drejtësisë, të cilat duhet të investohen dhe të impenjohen në lidhje me këtë. Me këtë lloj forme palishmërie që mundohet zonja ministre dhe qeveria shqiptare, vetëm ajo, që të marrë në lidhje me këtë lloj investimesh. Tek tarifa e rregulluar e shihni edhe ju problem zoti Çekrezi siç po e vë theksin shpesh herë zoti Elezi? Po sigurisht në sensin nëse tarifat e rregulluara përdoren në një formë ku mund favorizohet një grup i caktuar apo mund diskriminohet një grup tjetër i caktuar, pa tjetër që kjo mund tjetë një loj problemi në vetë vete. Në për rastin konkret, po themi, unë nuk du të ju qërësis teknike nëse duhet të saktoj Ministria Energjetikës apo interrogator, sepse për mu personalisht nuk përbën interes, por ajo që du të temë përse përket konkretisht tarifës për 59.97 eurush, është realisht unë nuk kam premisat forta se do ketë interes shumë klartë, sepse realisht tarifa është ullet në krasi me kushtet aktuale të tregut, dhe nëse marim edhe ndoshta historikun e impianteve të tjera të ndërtuara nga vendet për rreth. Për shembull Kosova, pa? Në impiantin aktual që ka në garë Sipër, e ka çmimin tavan 75 euro megavator, pra çmimin maksimal që mund të ofertohet. Pra, madje e filloj 65 euro dhe në procedurë si për ndryshe. Pra, në këtë rast, çmimet, nëse tarifat e rregulluara përdoren në një formë ku favorizohet kosto e energjisë për shtetin, që do të thotë blen me çmim shumë herë më të ulët, nuk është shoh problematike. Por nëse pasaj kjo kthehet si një lloj mënyre, mekanizmi për të favorizuar shpesh ndoshta grupet tjera caktuara, pa tjetër që kjo mund tjetë problematike dhe duhet parë rast pas rasti. Për para fundit pjesës parë, zoti Elezi, 29.8 euro për megavator, çmimi i evidentuar për këto projekte, si qëndron në krahasim me hecet, tecet apo parqet eolike? Atëherë,
prodhimi, pjesa e kostove që kanë këto, është vetëm thjesht pjesa e investimit dhe ca kosto mirëmbajtje, të cilat janë kosto shumë të vogla në krahasim me gjatësinë e një tarife të rregulluar. Kështu që nëse do të flasim me, domethënë prodhimi është me zero sepse vjen nga dielli dhe ka vetëm këto kthim investimi, marsh fitimi etj etj. Nuk e di si përcaktohen këto tarifat 28 euro, 29 euro, 59 euro. Domethënë janë tarifa të cilat janë a priori janë me dëshirën e ca vendimarrësave që quhen qeveria shqiptare, por nuk ka një studim të mirëfillt në lidhje me sa u del kosto prodhimi këtyre centralave dhe se sa është marzhi fitimit e tjera tjera si këto. Gjithsesi, është një në dëshirën e qeverisë se kujt do t'i jave tarifën më të mirë dhe tjera tjera si këto, por për mendimin tim, është një institucion për ta qartësuar edhe Zotin Qerkrezi, që quhet Enti Rregullator i Energjisë, është institucion i pamvarur edhe nga qeveria shqiptare dhe nga zonja ministre, i cili përcakton tarifat e tregut të rregulluar. Është me ligj, një ligj i miratuar nga parlamenti. Ka diskrecion për ta përcaktuar. Dhe duhet patjetër që të shikohen kontratat të cilat ose lejet që jep qeveria shqiptare me tarifë të rregulluar. E kuptoj. Duhet patjetër që të ketë një hetim lidhje me këtë proces. Do t'i rikthehemi sërish, ndalemi në një hapësirë reklamash dhe vim sërish në studio, nduar televizionistë. Në darzez të fierit, banorët po uashesin masivisht stokat e bukës investitorve që kanë nisur ndërtimin e parqeve fotovoltaike. Shumë si përfaqe të lëna djerë për shkak të emigrimit masiv dhe mos shfrytëzimit nga fermeret e zonës, po vije në dispozicion të projekteve që janë ndërmarë për prodhimin e energjisë diellore. Banorët thonë se nuk janë aksionerë në këto projekte, por kanë rënë dakord me çmimin që u është kërkuar. 3.000 euro, 2.000. Marrë dhe 10. Jo, 3.000 euro, 3 milionë, ose vetë 3 milionë. 3 milionë të vjetra. Janë shitur toka kështu me shumicë? Janë shitur. Po, tjetër. Nga sa hektar? Po, tara tokat. Ato janë për panele i kanë ata. I kam ngritu bile panele aty tek ku merret fëzë. Po, komplet këtheja, të zona këtheja dhe të kanale serës, me fjallë, o shitur, ose ku shi ka marrë, nuk e di. Po shitur gjoja për panele dhe lara. E sa lek metri ose dy lymi? 3.000 lek, 3.000 euro dy lymi. Tokat janë shitur në darzez, po se kush i ka blerë, ne nuk i di. Ju keni shitur? Kemi shitur. Me sa e keni shitur? 3.000 lek vitre. Po kujt ja keni shitur? Tiranës, nuk e di. Darzeza është zonë turistike ku përveç plazhit dhe pyllit të pishporës që u shkrumbua verën e kaluar, aktualisht tokat po shfrytëzohen për ndërtimin e paneleve diellore. Këto janë pamjet e publikuara pak ditë më parë nga një kompani me sipërmarrës privat që po avancon me punimet për ndërtimin e një parku fotovoltaik. Një tjetër park që shtrihet në një sipërfaqe prej 2 hektarësh ka përfunduar me punimet që zgjatën për rreth 2 muaj. Për ndërtimin e të tilla parqeve në zonën e Darzezës, ka pasur lum kërkesash nga grupe interesi, por një pjesë e madhe janë refuzuar nga Ministria e Infrastrukturës për mos përmbushje të kushteve. Rikthehemi sërish në studio të nderuar të shikues, po flasim sa i përket për fotovoltaikët, jam me Zotin Elezi dhe Zotin Qekrezi në lidhje me Skype. Zotin Elezi, ndoqëm edhe kronikën sa i përket tokave ku po ndërtojnë këto impiante. Çfarë ndodh? Ka efekte tek tokat ku do të ndërtohet? Ka probleme? Apo është thjesht diçka që po e bën e gjithë bota? Duhet ta bëjmë edhe ne. Nuk ka lidhje me atë pjesën e energjive të rinovueshme, sepse Shqipëria ka prodhimin 100% sot që po flasim, e ka nga energji të rinovueshme. Që do të thotë Shqipëria nuk ka qenë kriter i emetimit të CO2-shit në atmosferë dhe reduktimin e saj nëpërmjet investimeve të tilla të energjive të rinovueshme. Në pjesën e parë folëm në lidhje me tregun e energjisë elektrike në pjesën e rregullimit, e cila ndikon direkt te qytetarët shqiptar dhe tek biznesi shqiptar. E dyta është problematika e ndërthurjes së pjesës së prodhimit të energjisë elektrike me Ministrinë e Bujqësisë dhe me Ministritë e Linjës, të cilat i shërbejnë pjesës së bujqësisë. Nuk në mënyrë kategorike në legjislacionin shqiptar është e përcaktuar që këto centrale të tilla duhet të ndërtohen
offshore ose inshore, do më thënë në det ose jashtë detit, në zona krypore, jo, toka jo produktive. Në momentin që preken toka bujqësore, hipet leje për tokat bujqësore, është normalisht është një shkelje ligjore. Ashtu si që u anonqua dhe në insertin e parë, të cilët shesin tokat bujqësore me 3 milion lek të vjetra, me çfarë kuptova unë, ajo është një pjesë e paligjshmërisë që ose atë ndikimit ky është i mirë, ky është i yni etj etj, ndikimit edhe të korrupsionit brenda, sepse toka bujqësore në mënyrë kategorike nuk lejohet. Nuk duhet të përdoret për prodhime të tilla të energjisë elektrike. Në botë si e bëjnë? Ka nëpër tokë bujqësore apo toka krypore, ka toka të veçanta të cilat nuk janë produktive dhe përdoren në lidhje me këto panele diellore, po në asnjë mënyrë. Në toka bujqësore. Të ketë prodhime të tilla të energjisë elektrike. A ka raste që kemi në tokë dhe fotovoltaike ça për kulturë më shumë sepse kjo është energji e rinovueshme janë kur vjen në sasira të vogla. Po shkoj në parqe të mëdha, këto kanë shumë ndikime. Sepse i bie fanar ndërqyes për Europën, ne të bëhemi me 700 megawatt, imagjino për 1 mega duhen gati 2 hektar tokë, ë? Dhe të bësh fanar ndërqyes që mos kaloja as avionat që janë tranzit, se ato që ulën këtu nuk e shohin. Se jep probleme? Po jep ndërqim patjetër. Një, e dyta, ka një ngrohje të temperaturës të tokës ku vendosen këto. Në çfarë kuptimi? Ka një ngrohje me 2 gradë, me 3 gradë lëviz dhe pris ekosistemin në atë zonë. Në atë zonë ku prandaj kërkohen tokë krypore. Prandaj kërkohen toka të cilat nuk kanë produktivitet, toka të cilat janë krypore dhe nuk prishin, nuk kanë asnjë ndikim në natyrë, asnjë ndikim në atë pjesën qoftë bujqësisë, qoftë edhe në pjesë tjera të cilat do një patjetër një studim të tillë se çfarë mundesh me dhënë leje. Sa mundësi ke, sa tokë është e përshtatshme që janë jo produktive ose toka krypore, që të bësh këto lloj investimesh. Gjithsesi, këtu janë dhënë 700 mega, 700 mega po ta llogarisë si sipërfaqen, i bie që të zesh të gjithë mizoqen me panela diellore. Një, e dyta, ka edhe problem me, nuk e di, këto ambientalistat që nuk dalin, ka problem me shpendet që të cilët çfarë problemi si humbasin lëvizjen, shpendet shtrektare që lëvizin, kanë probleme nëse ka shumë të instaluara nga këto, humbin atë vizionin e lëvizjes të tyre, shmangin rrugët e tjera tjera si këto. Kështu që Karavastaja ka qenë ndër pelat e këtyre lloj shpendëve edhe të rradh që vishin e gjithsesi këto më përkasin mu, por sa për kulturë përgjithshme. Pikërisht për kulturë. Dhe nuk mund bëhet instalime me instalime të vogla, të cilat flitet për vetë konsum, të bësh gjithë Shqipërinë me panela diellore. Kështu që duhet një studim i mirë, sa është tregu, tek është tregu. Po gjithsesi këto nuk ndodhin sot, se sot dihet se si e kemi atë spakun, spaku është ky politik i gjithë dhe nuk ka asnjë proces studimesh edhe asnjë gjë. Vetëm thjesht janë biseda qokash dhe marrin vendime qeveria shqiptare, siç ishte vendimi për incineratorët, marrin vendime edhe për këto dhe për këto lloj investimesh. E kuptoj zoti Çekrezi tek shqetësimet që ngriti zoti Elezi dhe me të drejtë shqetësime ambientale për punën e tokës, shtohet me 2 gradë temperatura, çështja e rrezatimit tek avionët që kalojnë sipër etj etj. A është kjo një strategji e qëndrueshme dhe afatgjatë për diversifikimin e burimeve të energjisë? Pra po shkojmë drejt një rrugë të qëndrueshme? Shikoni, për isë vërtetës, unë jam në rol në ekspertit realisht edhe disa gjëra ndosha do duhet e të themi dhe të vërteta pa i dhenë shumë nocion ose ngjyrë apo ngarkesë politike çështës apo tjera. Zhvillimi i impianteve fotovoltaike është një trend botëror tani më dhe nuk është një shpikë shqiptare. Po. Përsa i përket pjesës e instalimit, mund t'ju randis disa aeroporte në botë të cilat kanë instaluar panele fotovoltaike qoftë në sipërfaqet përreth tyre, mund themi të Frankfurtit apo kompanitë të tjera, të cilat kanë instaluar impiante fotovoltaike që do të thotë impakti i tyre përsa i përket pjesës avionëve apo të tjerë që u diskutu, nuk është fare i vërtetë sepse teknologjia tani më ka bërë që ti nuk shikon asgjë, më saktë nuk reflekton asnjë lloj përqindje shqetësuese për pjesën e avionëve. Për pjesën e temperaturave ose që tani un do të themi gjë që do të jemi pak fair,
unë shqyqyq më sak, jam shumë optimist që Shqipëria më në fund, po del nga pjesa e një prodhimi energjie nga burime vetëm hidrocentrale, apo qofshin larg qoft ato fosile me naftë apo me gaz, të cilat janë projekte që vërdalisen akoma dhe nuk dim, dhe nuk personalisht jam shumë i shqetësuar për këto se sa për impiante fotovoltaike, të cilat ndoskan apo rrisin temperaturë, nuk ka vend këtu për panik. Edhe punimi i tokës ka efekt në mjedis. Edhe lënia djerë e tokës ka efekt në mjedis. Pra nuk është që një teknologji shkakton një gjë tjetër. Çdo gjë ka efekt në mjedis. Çështja është kush është ajo energji e cila ose ai prodhim energjetik i cili ka efektin më të ulët dhe pothuajse të pa po themi të konsiderueshëm për planetin. Dhe ky është vetëm prodhimi nga energjitë e diellit dhe era. Era pak më ndoshta pak më pak komplekse dhe ka problematika të veta, por ai i diellit është burimi më pak efekte mjedisore që ne kemi sot që njerëzimi ka dhe ku po mbështesim gjithë tranzicionin tonë energjetik. Problematika e zënjes së tokave bujqësore. Po, por me të drejtë zoti Elezi tha diçka që ne nuk kemi problem as ballkanik as botror për prodhim karboni për shkak të energjetikës. Po, është vërtet që nuk kemi, por mos harroni që ne importojmë. Po. Dhe importi që kemi nuk vjen nga burime të pastra dhe nga ana tjetër, kur vendi përballet me thatësirë, importi arrin deri në 40-50% të nevojës së konsumit. Që do të thotë, pra po flasim për verës kur kemi thatësirë. Patjetër. Fatmirësisht viti i kaluar ishte i lagësh dhe jemi mirë se e përballuam dhe Shqipëria nuk mund të jetë akoma primitivitet. Të vazhdojmë akoma me parashikimin e shiut. Dhe pra ekonomia parashikohet siç parashikohet moti. Viti i lagësh dhe ekonomia e mirë, viti i thatë ekonomia e keqe. Kjo është sharrake, domthonë 30 vite dhe do vazhdojmë në këtë histori. Që do parashikojmë ekonominë në bazë të pazës apo jo të motit. Pra, diversifikimi i prodhimit energjisë është ajo që duhet shkuar. Përsa i përket çështjes së tokave bujqësore, padyshim është një çështje shumë. Kishte një replik zoti Elezi, po, se ta mbyll me tokat bujqësore me zotin Çekrezi. Lidhje me mfal, mbarove? Po do të kthehem sërish me zotin Çekrezi, okay. Por replikën që kishe sa i përket rastit, do të kthehem te tokat bujqësore. Me atë që quhet balancimi mes hidrove dhe paneleve diellore, kjo nuk ka efekt. Kjo është një thjesht për ta diskutuar, sepse nuk janë panelet diellore ato që bëjnë harmonizimin e vitit thartë dhe vitit po. Nëse kemi dimër ver, si prodhojnë këta energji? Sepse verës kanë ja 3-4 orë më pak prodhim këta të energjisë elektrike, këta panelet diellore. Kështu dimrit. Dhe verës normalisht që kanë një prodhim më të gjatë. Nuk shërben këta. Këtu në Shqipëri ka qenë një projekt për të ruajtur këtë balancët e vitit të thatë dhe vitit lakësht, ka qenë në përmjet termocentraleve. Dhe jo më kotë u investua nga qeveria shqiptare 100 milion euro në termocentralin e Vlorës dhe do të investoheshin, me ardhin etapi, do të investoheshin dhe dy termocentrale, diku të 300 megawatt që të bëhet harmonizimi mes hidrove të vitit thatë dhe të lakësht dhe termove. Kjo ka qenë rregullimi që Shqipëria e ka përsërit nevojshme. E ka përsërit nevojshme. Dhe për këtë morën në kohën e, më falni, në kohën e thatësirës, morën ato anijet lundruse, që akoma dhe sot paguën 72 milionë euro, për shkak të kësaj harmonie mes hidrove dhe termove. Dhe nuk janë panela diellore. Panela diellore shkaktojnë këtë problem, sepse ato kanë pjesën e prodhimit natës zero, dhe ka dhe pjesën tjetër pastaj që ditën nuk është harmonike, sepse në mëngjes normal nuk e kanë prodhimin maksimal, vjen dreka dhe ndarkë përsëri nuk e kanë prodhimin maksimal. Rikthehemi sërish së bashku zoti Çekrezi për ta përmbyllur sa i përket aty ku e le fjalën pak më herët për të thënë për çështjen e tokave. Për pjesën, e kuptova, po vetëm një ndërrye të vogël meqense mund të fitua. Larg zotit të rikthehemi akoma teknologjive fosile në Shqipëri dhe uroj që politikanët të cilit do spektri të mos e çojnë në përmend më atë histori. Se jo pa shkak ai impiant i tetë i Vlorës nuk u vë kurrë në punë dhe nuk ka për të vënë dot, sepse e para në atë kohë pati problematikat e veta, sot nuk vendosen në punë sepse nuk del kosto energjisë.
prodhon energji 3 fish, 4 fish herë më shumë se sa çmimi që sot shteti kërkon ta blejë nga këto ankande. Dhe sigurisht që impakti mjedisor është shumë herë më i lartë edhe urojmë, domthonë shpresoj të jetë një histori. Zotë Çekrezi, le të ndalemi në temë tjetër. Dgjose, edhe Trumpi në Amerikë thotë do të rikthehem karburanteve fosile pavarësisht gjithë debatit që bëhet. Pra është temë e gjerë që diskutohet në të gjithë botën. Por për të ngelur tek çështja e tokës që the pak më herët. Patjetër, problematika e tokave bujqësore është përpërisë vërtetë një debat që është në gjithë, po themi në Europë kryesisht, sidomos në kohët e fundit, është shumë persistent, por Shqipëria e rregulloi me ligjin e ri të ndryshimit të ndryshimit për mbrojtjen e tokës bujqësore, e cila përcaktoi praktikisht sepse nuk ishte përcaktuar mirë, le të themi, dhe ndoshta këtu pati vend për spekulime dhe ndoshta disa mund të kenë edhe spekuluar, abuzuar, unë këtë nuk e di. E kuptoj. Por specifikoj kur nuk mund të ndërtohe një impiante fotovoltaike në toka bujësore me kategori 9 ose 10, që do të thot kategori kripora apo toka që nuk prodhojnë, nuk kanë produktivitet bujësor. Dhe kjo është një lloj mbrojtje që duhet bërë. Sigurisht që duhet parë, sepse kjo mbyllja refraktare nga ana tjetër, pra duket sikur e mbron, por nga ana tjetër pezullon dhe një sektor caktuar. Për shembull, Italia apo Franca dhe Spanja po diskuton sot për impiantet agrivoltaike. Të cilat i japin mundësi edhe bujqësisë, edhe energjisë të zhvillohen në një sipërfaqe të caktuar pa i dhënë asnjë shqetësim. Përkundrazi, duke ndihmuar njëri tjetrin. Pra sepse impiantet nga ana tjetër panelet mbrojnë bimet apo të caktuara nga rrezatimi i lartë i diellit dhe nga ana tjetër panelet ndihmohen duke i freskuar nga bimet që mund mbjellen në këto tokë. Pra, duhet jemi më të hapur drejt teknologjive të reja dhe ç'është më e rëndësishmja, kostos së prodhimit të energjisë elektrike, se në fund ditës këtë duam, prodhohet energji më e lirë, na mos na kushtoj edhe ta paguajmë pastaj si histori, si frengu pur. Zoti Çekrezi, ishte kënaqësi që të kisha në këtë lidhje me Skype. Faleminderit. Faleminderit, gjithë mirë. Zotë Lezi, kënaqësi që ju kisha dhe ju në studio. Faleminderit edhe ju. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë MCN Ekonomi. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë miru pafshim.